Zoti Xhaferi, më thoni, meqense do duhet detyrimisht të bëjmë, ajo që duhet bëjmë dakord dhe ka interes për qytetarët, ka të bëjë me faktin që të gjitha argumentat na çojnë në drejtimin që nuk kishin të bënin me reformë, po kishin të bënin katërcifrisht me shpërndarje parash. Pse nuk kishim bënim me reformë, sepse nuk pam analizë tregusish për të dëgjuar si nga kreu i qeverisë dhe nga Ministria Financave për të thënë që nga studimi dhe analiza që i kemi bërë administratës, për shembull dashur qytetar shqiptar, keni parë që transparenca ndërkombëtare na ka nxjerrë në këtë nivel korrupsioni, mbas 2 vitesh kjo rritje pagash do forcojë llogaridhënien e tjera dhe do arrijmë në këtë nivel korrupsioni. Keni parë që eficienca apo kapaciteti i zbatimit ligjeve nga administrata është në këtë nivel? Me këtë rritje pagash do forcohet llogaridhënia dhe do kalojnë në këtë nivel. Këto munguan duke na çuar në katërcifrisht në një shpërndarje parash. Dhe për mua është për ta ardhur shumë keq, sepse sinqerisht unë mendoja që ajo dajrja që pam në fushatë kryeministrit ishte vetëm element fushate, por duket qartë që mekanizmi i drejtimit duke i rënë dajrës do na shoqëroi këto 4 vite. Mënyra si u bë reforma pagave flet për këtë gjë.